Kush vjen prej snalti, thot Krishti, është mi të gjithë. Kush është toksor, flet për gjonat e toks, nuk i njeh misteret e mëlana. Nërsa, ai që është qëdor, që ka arë prej qedit, ka pa dhe dëshmon për çdo gjë. Kja është arsyeja pse duhet për me i besu të vërtetave të Krishtit dhe fjalëve tija, përgjigjeve të pytjeve tona, shpjegimit të ftyrës së Zotit vërtet, shpjegimin e vërtet të një planit që qëndron në zemrën e Zotit. Prandaj vetëm Krishti është i besueshëm. Përgjigja konkrete e net krishtenve, e çdo njerëzimi të marr, është vetëm Krishti, sepse është i vetmi i cili ka ardhur prej snaltit. Është i vetmi i cili ka zbrit për më na tregu të vërtetën, më na hap mendën e zemrën për më pa qëllimin që Zoti ka me çdo njanin prej nesh. Prandaj sa herë na trandum shpirt, sa herë nuk kuptojmë se kush jena dhe cila është e vërteta jon, le ta ndjekojmë birin e Atit që na thotë që jena bi të dashtën e Atit na don fort.